Prokuroria e posaçme pritet të ketë 20 prokurorë. Këshilli i lartë i prokurorisë ka dhënë opinion pozitiv mbi kërkesën e SPAK për të shtuar numrin e prokurorëve. Këshilli i lartë i prokurorisë vlerëson se ngarkesa e prokurorëve të prokurorisë së posaçme është e madhe dhe rritja e numrit të prokurorëve nga 15 në 20 do të ulte ngarkesën në punë, si dhe njëkohësisht do të siguronte një akses më të mirë të shtetasve në shërbimin e prokurorisë, duke rritur edhe cilësinë e punës. SPAK aktualisht funksionon me 13 prokurorë, ndërsa dy të tjerë të përzgjedhur si pjesë e kësaj strukture janë në pritje të vettingut.